Së pari, cila është racionalia e bashkimit? Dhe pastaj mund të flasim edhe për modalitetet. Po, a ka një racionale të fort bashkimit? Dhe kjo është, besoj, pyetja themelore, pyetja kryesore. Dhe për të mbërritur këtu, ne do duhet të shohim se arsyet pse është ndarë Partia Demokratike. Cilat janë shkaqet që kanë çuar në çarjen e Partisë Demokratike? Qofse shkaqet që kanë çuar para dy vitesh në ndarjen e Partisë Demokratike nuk ekzistojnë sot më, atëherë po ne mund të flasim për një bashkim të mundshëm. Por nëse shkaqet janë po të njëjtat, atëherë mbi çfarë modalitetesh do ndërtohet ky bashkim? Pra, arsyeja themelore formale e çarjes së Partisë Demokratike është shpallja nën grata e ish-kryetarit Sali Berisha dhe përjashtimi i tij nga ana e Lulzim Bashës. Kjo çoi në çarjen e madhe brenda Partisë Demokratike. Sot Sali Berisha nuk është nën grata apo është nën grata? Nëse është nën grata, atëherë si do bëhet ky bashkim? Sali Berisha ka akuzuar Lulzim Bashën si peng të Edi Ramës. Nëse është çpenguar tani Lulzim Basha, mund të flasim ndryshe, po do duhet na provojnë ata që e ftojnë për bashkim, se si tani Lulzim Basha nuk është peng, por ishte më para peng i Edi Ramës. Pra, njëherë do duhet të hiqen pengesat ose shkaqet që quhen në ndarje për të krijuar premisat e një bashkimi të mundshëm. Pastaj janë çështje modaliteteve. Natyrisht, potenciali për bashkim ekziston. Se cili është produkti i këtij potenciali është analizë më vete. Pra, nëse bashkimi i Partisë Demokratike krijon premisën për një alternativë politike konkuruese ndaj Partisë Socialiste, kjo është analizë më vete. Unë jam shumë skeptik në qovë se edhe e bashkuar mund të përbëj një alternativë, sepse shkaqet janë strukturore, janë shumë më thella dhe disa prej tyre i përmendi edhe fitimi më parë. Por, do duhet të flasim edhe për modalitetet e bashkimit. Dhe unë nuk shoh ajo që kanë prezantuar disa aleat të opozitës pranë në ombrellën e një federate opozitare? Në kushtet e praninë së Sali Berishës dhe Lulzim Bashës, unë nuk shoh gjasa për një bashkim funksional të Partisë Demokratike, por të qoftë edhe të opozitës.